Hashim Thaçi e Aleksandr Vučić ende nuk kanë folur. Kaluan 3 javë që kur emisari presidentit Amerikan për bisedimet e paqes Richard Grenell sqaroi se ish këshilltari për siguri kombëtare John Bolton ishte ai që e hapi çështjen e shkëmbimit të territorit. Heshtja vazhdon edhe 2 ditë nga përgjigjja e këtij të fundit se diçka e tillë doli si propozim nga vetë liderët e Kosovës dhe Serbisë. Në rastin e Kosovës dhe Serbisë, që ishte në fillim të 2018, kishte indikacione si liderët e tyre donin të zgjidhin këtë çështje, sepse ata e kuptuan se nuk mund të bëhen të pavarur ekonomikisht e të krijojnë stabilitet pa i normalizuar marrëdhëniet. Kjo është fort kundërthënëse brenda dyja vendeve, por mua më dukej përpjekje e denjë. Dhe njëra nga gjërat që ata po diskutonin ishte mundësia e shkëmbimit të tokave. Derisa tani as Thaçi e Vučić nuk po flasin, diçka të tillë nuk kanë nguruar ta bëjnë që nga viti 2018 e këndej. Presidenti kosovar fliste për ruajtjen e integritetit territorial të shtetit, derisa me korrigjimin e kufirit paralajmëronte që vendi do t'i bashkojë Lugina Preshevës, pa u prekur asnjë metër tokë në veri. Kurse Vučić thoshte se pranon për kufizimin e ri sepse nuk pajtohet me faktin që pikat kufitare janë në Jarinje e Bernjak. Kështu kërkante që territorialisht të zbresin më poshtë. Mbi këtë temë paraqitjen më të famshme, dy presidentët e kishin në forumin Albach në Austri në gushtin e 2018-ës. We are not problematic guys. We try to do agreement. Yes. Drejtori i grupit Ballkanik për politika Naim Rashiti thotë se diskutimi për ndrim kufiri ka nisur tash disa vite dhe nuk është prodhemi politikës së tashme amerikane. Këtu nuk ka lidhje me Boltonin, Boltoni është i vonshëm, nuk ka lidhje me Grenellin, se është edhe më i vonshëm, po ka me një koordinim me white papers, me koordinim më hershëm mes administratave. Por kjo paralajmëron se për të marrë njohje nga Serbia, Kosovës do t'i kërkohet kompromis që mund të jetë më i rëndë se ndryshimi i kufirit. Qoftë asociacion me pak kompetenca, qoftë ndonjë status special për verën, qoftë prekja kufirit, qoftë çdo zgjidhje do t'jetë e rendit e dytë nga pesha, nëse me të vërtet Serbia dhe Kosova janë gatshme për të bërë paqe. Via kufitare Kosovë-Serbi është e gjatë 381 km.